Në rregull. Ja ku shkon rri ai. Ja ku shkon dhe rri ai. Po prandaj u zgjua mos u Ça u fol tani, ça u Kur fol tani? dëgjoi bisedën. Çfarë u fol tani? E. Ja ku shkon rri, ja ku shkon rri. Edhe të thotë U ty zgjua, hajde, jam i hajde smur, ti tha, nuk atje. do të çohem. Edhe U të thotë tërbua hajde ti dhe u atje, çua. edhe të thotë hajde ti Dhe më atje. thotë, a po e Në përqafoj, rregull unë pra. si s'përqafon ti Në rregull Jozin. pra. Unë Jozin Në e kam rregull qenë nga pra. jashtë. Në E rregull. përqafoj, rri. Në rregull. Nëse çdo E gjë. sheh se me ça lloj pisi ke të bësh? E sheh? Ja ça të boni tani. Ça u fol para një minuti? Çfarë u fol para një minuti? Ja ça të bën. Ja se si të hedh. Ja se si të hedh. Ja se si të hedh ai. Në rregull. More vesh. More vesh. Ja se si të hedh, ja si rrin, ja si rrin ai paftyri. Ja. Ja ça ça paftyrësi është. Ja, shife. Ule hundën o dajë. Shife, shife ça paftyrësi. Planifikim me paramendim, do Ja nga si rrin, momen, ja nga si ky rrin. moment e mrapa do Ja filloj të si rrin. flirtoj me Laertin. Pse? Në rregull, me kë po rrin? Do filloj të flirtoj. E vazhduam se ishte para Në rregull. prime-it diçka tillë. A more vesh? O Danja s'më përballon dot, Danja. S'më përballon dot. More vesh apo jo? Ah, me me u mbivendosë me bërtit, po, Ja ashtu po. tash i që. Ja Ashtu po. tash i paftyri. Ashtu po, po me argument Ja. me logjik jo. Me Ja i argument dhe me paftyri. logjik jo. Me bërtit, siç bërtet gjysma e shtëpisë, ashtu po. Hajde bërtasim, frym damarin edhe ndroj ndroj kanalin populli. Po le tani ndaj. Le. Tani më the përpara, kur Shpifës, thash unë hajde shpifës. flasim, je shpifsje. Unë shpifës. Ti je shpifës, je shpifës i keq. Ashtu Je qoftë. shpifës i keq. Ashtu qoftë. Tani, më the përpara, si je gati ti që unë të për, të Kur ti flas me nxorra ty dhe të fjalinë, kur përballosh ti nxorra argumentat e fjalinë, mia. nuk të thash je Kur unë shpifse. të jem gati, Se jam aq burr, kur them unë po, të jem po, e kam gati, thënë. kur ta mendosh Tani ti, trego burnesh, mos Aldo më thuj mu këshilltari shpifës. im, sepse ti je Trego vetëm burnesh. këshilltari im. Ça thot më, ça thot?